Po, terapi, po, dhe plus asaj janë mbikëqyrjet mjekësore. Publike për çështje shëndetit e të lutem. Lutem avokat, nëse ta u fjalën, po nëse ta u fjalën, lutem. Nuk po. Po, kom marrë terapi, plus asaj jam është një gjendje që është e vështirë, jam mbikëqyrjet mjekëve çdo 30 minuta. Njëjti kam veç pak. Tek mjeku brenda burgut, prej se ka marrë terapi, por që ja ka thënë s'ka dhënë 30 minuta. Mbikëqyrje, natë duhet jam, pra më gjithmonë do me kur fjet mjekëtor, oficerët ma qërë derën të më shkire jam mirë më shëndet, kështu që nuk jam i gatshëm ta përcjellë seancën. Trupi gjykues pas këshillimit deri në sot, po trupi gjykues pas këshillimit dhe duke marrë parasysh shqetësimin shëndetësor të ngritur nga i akuzuari Bedri Shabani, dhe me qëllim të sqarimit të çështjes, nxjerr këtë aktvendim. Ndërpritet seanca e shqyrtimit gjyqësor në ora 10, në ora 10. Ora 10. Pikë. Gjykata me njëherë do të kontaktoj shërbimin korrektues për të marrë informacione më detaje në lidhje me gjendjen shëndetësore të akuzuarit Bedri Shabani. Pikë. Varësisht nga raporti që do të dorëzoj shërbimi korrektues, gjykata do të procedojë në seancë. Pikë. Njoftohen palët se seanca do të vazhdojë në ora 10:20 minuta.